gjithëve dhe mirëserët në kanalin tim. Për të gjithë ju që nuk më njihni, unë jam Viki dhe sot do të bëjmë disa skrabe në kushte shtëpie, pra DIY. Do të bëjmë 2 skrabe fytyrë dhe 2 skrabe trupi. Një nga skrabet e fytyrës mund të përdorni dhe për buzët. Atëherë fillojmë. Si fillim dua që t'ju them disa nga benefitet që kanë skrabet në lëkurë, dhe benefiti më i madh është që pastron thellë lëkurën dhe heq qelicat e vdekura. Gjithashtu ndihmon në qarkullimin e gjakut, gjë e cila ndikon në zbejjen e shenjave që mund të kemi në fytyrë, pra nga aknet ose shenjat nga dielli, dhe gjithashtu shumë e mirë për zbutjen e lëkurës. Është shumë e rëndësishme të përdoret 1 herë deri në 2 herë në javë maksimumi, nga femrat si dhe nga meshkujt. Mua më habit fakti që meshkujt në Shqipëri, nuk po them gjithë, por shumë prej tyre, nuk përdorin as krema hidratuese, as skrabe dhe asnjë gjë për kujdesin ndaj lëkurës. Dhe shumë shpesh kur i kanë pyetur që a përdor krem apo skrab apo ndonjë gjë tjetër, më janë kthyer me pse çfarë jam unë femër? Jo, nuk është një gjë femër apo mashkull, është diçka që ti e bën për lëkurën tënde dhe s'ka rëndësi gjinia. Duhet ta kuptoni. Do të fillojmë me skrabin e parë, që është një skrab trupi, dhe produktet që të përdor për të janë sheqer. Do të përdor sheqer kaf, pasi është më i butë ndaj lëkurës. Sheqeri i bardhë është pak më i ashpër dhe i ka kokrat më të mëdha. Prandaj nëse keni mundësi të përdorni sheqer kaf, përdorni këtë. Produkti i dytë është kafe. Kafja mundësisht duhet që të jetë jo e bluar, por pak si me kokriza të vogla. Nuk e di nëse shiten këtu në supermarket si ajo lloj kafesh, por unë personalisht për shkakun nga që nuk isha si ajo, e kam marrë nga makineria e Expressit, kafen e përdorur, edhe funksionon njësoj. Por nëse nuk keni mundësi as që ta merrni nga makineria e Expressit, thjesht përdorni kafe të bluar, sepse gjithsesi ajo vlerat i ka aty edhe duke përdorur sheqerin, prap skrabi funksionon. Disa nga benefitet e kafes janë që është një antioksidant natyral dhe ndikon në qarkullimin e gjakut, gjë e cila, siç thashëm përpara, ndihmon në shenjat e fytyrës, por edhe në celulit. Pra, është shumë e mirë për celulitin. Dhe gjithashtu shumë e mirë për rrafët me zinj të syve. Produkti i tretë është vaji i ullirit, e kemi të gjithë në shtëpi. Vaji i ullirit është një antioksidant shumë i mirë dhe është shumë i pasur me vitamina dhe vlera ushqyese për lëkurën, e hidraton edhe zbut. Sugjerohet për lëkura shumë të thata. Në vend të vajit të ullirit mund të përdorni dhe vaj kokosi ose vaj bajamesh që mund ta gjeni në farmaci. Unë zakonisht përdor vajin e kokosit, por nga që e kam në fund fare pakon dhe nuk kam blerë pako tjetër, do ta lë për ta përdorur për skrabin e dytë që do të bëjmë. Gjithashtu do t'ju duhet një kavanoz i vogël. Unë kam përdorur një kavanoz ku kam pasur krem përpara dhe më kam mbaruar, por mund të përdorni çdo lloj kavanozi që gjeni në kuzhinë. Edhe një enë e thjeshtë dhe një luk për të marrë masa dhe për të trazuar produktin. Okej, fillojmë. Skrabi i dytë që kam zgjedhur që të ndaj me ju sot është një skrab i përbërë vetëm nga 2 produkte, që është vaj kokosi, që sugjerova dhe më përpara, edhe krip Himalaja roz, se din që e shikone. Edhe një enë si më përpara. Si që thashtë më përpara, nëse nuk keni vaj kokosi, s'keni mundësi që ta bleni, përdorni vajin e ullirit dhe shikoni se si e ndjeni në lëkurën tuaj. Edhe unë me prova i kam bërë këto gjëra dhe për mua funksionon më mirë vaji i kokosit, por çdo lëkurë është e ndryshme. Kripa Himalajas ka veti qetësuese në lëkurë dhe është antiinflamatorë dhe gjithashtu lufton me bakterien që prodhojnë aknet. Pra është e mirë për lëkurat problematike. Vaji i kokosit është produkti im i preferuar. Unë e përdor për shumë gjëra, e përdor për maska flokësh, për gatim, për skrabe, si do të tani bashk. Një nga gjërat që duhet të dini për vajin e kokosit është që ka një comedogenic rating shumë të madh, që do të thotë që bllokon poret dhe për shumë veta krijon puçra. Por nuk funksionon për gjitha lëkurat njësoj, është më mirë është që ta provoni vetë, pasi ka shumë njerëz që kanë fytyrë që ka prirje, që ka tendencë për të bërë me puçra, por vaji i kokosit i bën mirë për shembull, kështu që duhet ta provoni te fytyra juaj edhe të shikoni nëse ju bën mirë apo keq. Por që zakonisht rekomandohet për fytyrë shumë të thatë. Që të bëjmë është një skrab që mund të përdorni për fytyrën dhe për buzët. Produktet të cilat ju duhen për këtë skrab është 1 kanella,
Kanella është një antibakterial dhe antioksidant shumë i mirë, pastron poret, ndihmon me aknet dhe stimulon venat e gjakut në sipërfaqet e lëkurës. Produkti i dytë është mjalti, që të gjitha kemi në shtëpi. Mjalti është një mrekulli, ka veti shumë shëruese, antioksidant shumë i mirë, përdoret për çdo lloj gjoje, unë e përdor kur më thanë buzët, e përdor për fytyrën, kur bëj maska, mund ta përdorim për shumë gjëra. Edhe produkti i tretë është tërshëra, që këtë e shikoni. Është tërshërë e grirë, sepse ishte fletet e mdhaja dhe unë e griva, që të jetë më e butë për fytyrën dhe mos ta grici. Tërshëra, gjithashtu si mjalti, ka veti shëruese për lëkurën, pra nëse keni për shembull ekzem, lëkurë të thatë që ju kruhet, kjo e lehtëson dhimbjen. Tërshëra përmban zink, që ul inflamacionin dhe lufton bakterin që krijon akne, pra shumë e mirë dhe për këtë gjë. Le të fillojmë dhe me skrabin e tretë. Për skrabin e fundit, që është për fytyrën dhe për buzët, më do të përdorim mjalt, kafe përsëri dhe sheqer. Unë nga që kam fytyrë me tendencë akneike, preferoj që të përdor mjaltin në vend të vajit të kokosit apo vajit të ullirit. Ose, nëse nuk përdor mjalt, përdor vaj jojobe. Nuk e di se si quhet shqip, po unë lexoj jojobe. Është një vaj që është perfekt për fytyrë me akne, pasi konsistenca e atij vajit i ngjan shumë sebumit që prodhon fytyra jon, edhe e trik fytyrën që të mendoj që ka mjaftueshëm yndyrë në fytyrë dhe mos prodhoj. Por e di që është pak i vështirë për të gjetur, nuk e di se ku mund ta blini këtu në dyqan në Shqipëri ose nëse mund ta blini diku. Për këtë duhet të interesohen. Unë zakonisht e blej në Amazon. Nëse ju pëlqejnë këto skrabe, dhe më pëlqente shumë që të dëgjoja mendimin tuaj, se a ju kanë pëlqyer apo jo, a ju bën mirë, çfarë do të hiqen nga formula, apo çfarë do të shtonet. Shkruani në komente poshtë, dhe nëse nuk keni bërë akoma subscribe, tregoni pak dashuri dhe shtypni butonin poshtë. Pacim!